unë duat fus në bisedën tonë një njeri cili ka shënuar gol spanjollëve, i ka bërë kontare së Spanjës gol, ka eliminuar Partizan e Beogradit, atërë kur një kombi tërë festonte, ka bërë ndeshje të mëdha, ka qenë striker, kapiten i ekipit kombëtar, shumë gol në salonet e mëdha të futbollit evropian. Prandaj në program i bashkohet edhe legjenda Sokol Kushta. Përshëndetje Kushta. Përshëndetje profesor. Faleminderit ju, si shkoni, djemt kuqezdi kanë mbërritur në Tiranë dhe tashmë kanë ardhur së bashku me Silvinho një dhënë deklaratat e para. Në sytë e një lojtari cili ka shkruajtur historinë, një kapitenit kombëtar, specialistit futbollit, si e pa gjithë të udhtim kuqezdi? Tani, këto evenimente janë gjithmonë popullore. Unë duhet tani së qikë, një të jashtëzakonshme, me atë popull të papar, shqiptarë që la shto punë, shto alë, me sakrifica, me bileta shtrinda, u shqipë të gjitha statymet e kontares. Kjo është një bravo e madhe një. Dhe unë duhet të them që këto gjera për futbolin, për në gjera që politika, lufta ndalon, politika fillon, edhe kërkon ose i servilose kur ka interesat. Por shkrimet ne i kemi në dimensione në cëvën qimë ne o të palosim ose të vullosim ose të ngërëm në qihëll. Ne duhet kemi më tolerantë si popull dhe më tashamirës. Ne duhet të kuptojmë edhe kur gabon dhe kur kritikon, dhe kur të servilosit, dhe kur shi. Futbolli është një loj populore, por nuk mund të flitet, si që është populore të flasin të gjithë, dhe ta diskutojnë edhe Silvinjon, dhe Armandon, dhe lojtarët. Ne kemi mundësi, tani jemi më tëftot, kemi mundësi që të japim një mendim më të qartë, dhe për lojtarët, dhe për trajnerit, po dhe për presidentin, po të shikojmë kemi dy botë, kemi këto në të shje, që të papin për mua kanë qenë rreth 150.200 bërë shqiptarë. Kemi dhe një kampionat që me zimbushin së atyumet. Armando ka fituar një loj, që është kjo e kontares, duhet filloj të fitoj lojnë tjetër, të sili publiku në së atyumet tona. Nuk është gjithë parishme. Shfaqja po të jetë bukur, sa të me të mbëshen. Ani dojë pyëtjes më të shikë. Pyëtja... Zotri, pyëtja është kjo. Ka diskutimet të më dha, vajtëm atje, humbëm rastet, nuk patëm ndrimet e dura, lojtarët mund të bënin më shumë, kemi potencial tjetër, mund të mërnim kualifikimin historik dhe të vazhdonim u thimin kujezi. Cili është mendimi juaj? Po, është e vërtet. Ka dy momente. Momenti parë që delë klasifikimi ose delë shorti. Kemi Italinë, Kroacien edhe Spajnë edhe ne. Dje që ne ishëm të veqlit. Kështë ta një momenti tjetër për baljan fush. Si që tim, unë e në mbështetu që të bonë Silvinjo, që në apat e para. Një trener, ti një dosë me karakter, por pa eksperiencë. Një trajner i vogël për momentin. Dhe kjo përri, si që pam, në deshe me Italin, ta njërat e mëdhej në momente specifike, për në të rrërje specifike. Oke, gaboj Silvinjo në lojnë e tjeda, e është një lojtarë në sytë tanë, si shë mund të themi gaboj Hysaj, gaboj këtë unë në Broja. Silvinjo në sytë e një trajnjeri, ju keni qenë trajnjeri, a gaboj në lojnë e ti? Altin, gabimet janë njërësore. Po mirë, mos pëthemi, nuk pëjthemi gjë. A gaboj për të pëthës? Nuk të ashtu se... Për mendimin tim, ju e keni pa në televizori, unë isha në stadion. Po pra. Në momentin që kontarja shqiptare, me Italinë, shumë në ngollë, asë një nuk e konceptojë totë që në bankina shqiptare dhe në në tifosat, që ne jemi 1-0 me Italinë. Se që në njësë, ne se mendonim që do të përnë në kolë Italisë.
që këtu fillon që të jesh i vogël. Unë se mendoj që të bëjkoj, jam i vogël. Ne të ishëm me akoma më shumë balanca. Ndodhi që ne shënuam gol. Një 25 minutë nuk pash. As një lider, as një kapiten, as një trener të paktën të ulëriste, ose të thrishte në momente të caktuara e kemi do një stop, do një lojtar të caktuar, do një top jashtë, do një zjate, do një uljet të tempo ose të ekipit kundërshtar, që e cilën nuk i pam pas minutës të 30 kur Italia ishte 2-1, filloj u këthilua dhe treneri, filloj përindërim e pjesën e dytë dhe loja u tjetërsua, po aman të rrëre të i të shëmë për përshpi, nuk thash me ndërim, po thash përse me Spanjën me si ekip kontar dozëm më lartë, presionin më lartë, ose me Kroacin, okay. Ose me Italin. Që t'jap edhe në imunësi edhe djemve që janë këtu në studio dhe vajzave, yeah. Që të bëjnë një pyetje profesorit Ditmar Bicaj është këtu, qofse ke një pyetje konkrete, sepse Sokol Kushte nuk e kemi çdo ditë në program. Po, profesor, mirëmbrëma, me qenë se profesori ishte futbollist shumë i madh, por edhe ishte trajner, do t'i bëj një pyetje. Si kur të ishit ju trajneri kombëtarës, çfarë do i kishit marrë këtij grupit? Që si amore Silvinjë, sepse në këto tre ndeshje kemi parë shumë gjëra që sidomos tek ndrimet nuk në kanë... Dhe ka qenë shumë vona. Ka qenë shumë vona, për ishtë vërtetës. Qiko, e para, nuk dhe që kojtë shumë në transmitin e të jeshtë të një. Po, unë them, në mbrëtjën e mbrëtjën e vjathë, unë nuk do të avjavjusën. Këptoj. Atë parë nuk do të alozja. O qënë, unë të talë që të shikoja me kënë se edhe Athlani dhe Asani nuk kanë, ose më shumë, Asani, që vina i një moment i vështirë ka Korena. Unë një mundat e ti nuk kanë qenë shumë, nuk të talë jasë njërë që të lojen. Oqën të të aktivizoja, lojen, unë e kam thënë, e kam shprovë që të bonë, proja është një lëtarë, që trajneri duhet të mendoj gjithë ekipin për projen. Se i tirë lëtarës, nuk mund të alëzë që të lëtarë me fragmente. Do dhenë, ekipi kontë, ka shumë lëtarë të mirë, që po të përsh pash, ne mund të mirin më shumë. Dhe jo... Oke. Ndeshja me Kortin ishte shtohje e një trajneri që punon keq dhe mbaron mirë. Kushta, sepse edhe minutat naturisht ne kemi dhe një tjerë panel të në studio për të thënë, për të mbyllur epilogun e gjithë kësaj, do pytje për Kushtën, për shpejt sepse jemi në fund të shkem për reklama. A me ndonë që trajnerit Silvinjo i mungoj guximi në këto ndeshje? Pa tjetër, shko, si to qofë që të jetë, ne e kemi respektuar Silvinjon, unë nuk të gjonë shumë, ka të konsekuensën e vetë, mirë përnë, por dhe duhet të gjojë që Silvinjon ka ponë, se akoma nuk ka të eksperiencën e madhe. Silvinjon por i vetë bashkë me grupin, dhe është gjemë mirë. Silvinjon ato ka pojnë qofë se të kërkoj t'i kina kontarja. A t'i t'o ka poj. Duhet të mbajmë Silvinjën apo jonë me kontrat në rrës? E kjo është edhe diskutimi. Altim, nuk është problemi, duhet të mbajmë për mua. Se po mërë mendimi. Oferta dukes, këtu është gjithë historia. Jo, po mërë mendimi ti, mendimi i më është që Silvinjën ato e të kërkoj dhe ty mjetë vashënësi që të rritet bashme të grup të bukurë që ka. Ta kosha është për tëri ma, mitaj, ke oqën, ke projen, ke muqën, ke laqin, ke një ekip fantastik, ke Aslani, Barjanin, Ramadanin, ke Gjimshirin, ke një ekip shumë ma, prandaja i trener, do pëjnë mirë që të rinovoj kontratën
që të rritet ai pas në këtë grup. Okej, gjë më e bukur për ta mbyllur këtë lidhje e zoti Kushta. Të falenderoj për kohën, për minutat, për pjesëmarrjen në program, sepse gjithnjë fjalët e tua janë fjalë shumë vlefshme, njeriu që e njeh në që lidh botën e futbollit nga shumë pozicione. Falenderoj për këtë lidhje. Faleminderit profesor. Respekt të gjitha.